sot të gjithë punëtorët e bashkisë janë në këtë territor, siç e shikoni. Dhe jam i sigurt që pas përfundimit të punës së tyre, ky territor do të jetë më mikpritës dhe më në favor të gjithë atyre që do të shfrytëzojnë këtë plazh. Konkretisht çfarë është bërë? Gjithë ato që ju shikoni që janë duke u bërë. Kështu do të thotë, është pastruar, është pluguar, është hedhur gjë? Është pastruar, jo, nuk është hedhur rër. Është pastruar fillimisht, pastaj është pluguar dhe tani kalon freza tjetër që bën shkriftimin e rërës. Ndërkohë, që duhet të rritet dhe të gjitha herët është që t'ju bëj një apel gjithë atyre që përdoren, që përpiqen ta përdorin plazhin si një pistë makinash. Plazhi është nga pasuritë e pakta që qyteti ka. Dhe ne të gjithë duhet të jemi të përgjegjshëm që ta përdorim për qëllimin që na sjell në radhë parë të ardhura, sepse çdo turist që vjen dhe viziton plazhin është një shpenzues që ofron të mira materiale për qytetin dhe mbi të gjitha i ndryshon aspektin turistik territori. Jeni blonjak i vjetër dhe e dini se çka qen plazhi i vjetër dikur. Sa kurativ ka qen rëra. Do e keni në synimet tuaja kur ta përmirësuar? Është në synimet e mia personale, sepse arsyeja që jam këtu është pikërisht i lidhur me edhe me këtë që ju thoni, sepse ky ka qen plazhi ku ne bënim plazh kur ishim fëmijë. Sot pak njerëz afrohen këtu, duke pas një vëmendje ndryshe, duke pas seriozitet në punë, do të ndryshoj faqja. Projekti i lungomares që ose shëtitores Buzdetit do të vazhdojë edhe në këtë territor. Dhe Vlora do të jetë një plazh i madh. E thash jo se do të ndodh nesër, por sigurisht që është një projekt për të investuar në të ardhmen. Të gjitha projektet së bashku në fundin e tyre do të kenë një aspekt shumë pozitiv për qytetin. Jam i sigurt që duke shfrytzuar rastin në ndjeshmërisë tuaj dhe të gjithë qytetarëve, ata ndjejnë që punohet më shumë. Do doja vërtet që të gjitha punët të mbaronin nesër. Por mendoj që është më mirë të bëhen ashtu siç duhet, sepse sa të nxitojmë për të marrë një produkt të cilin s'do ta doni.